Këtë të diel, besimtarët ortodok sjellin në mendje dhe reflektojnë mbi solidaritetin njerëzor. Besimi është një ndërthurje midis perceptimit teorik dhe zbatimit apo përjetimit praktik. Pikërisht nisur nga ky fakt, apostull Pavli, si një nga mendimtarët e mëdhenj të besimit të krishterë, i nxit besimtarët e kishave të ndryshme dhe në rastin konkret, besimtarët e krishterë në Korinth të zhvillojnë dhe të praktikojnë lëmoshën dhe ndihmën për besimtarët apo personat e tjerë. Kështu për apostull Pavlin, dhënja apo ofrimi i të mirave materiale apo financiare është një veprim i cili tregon respektin dhe dashurinë për personat e tjerë dhe kur ky veprim e ka zanafillën në një nxitje apo ndërgjegjësim të plot. Madje ky veprim është një ndërthurje midis ofrimit dhe përfitimit. Kështu për apostull Pavlin, veprimi nuk mbetet i njëanshëm, por i dyanshëm, pavarësisht se falënderimin apo mirënjohje nuk ta kthen ai që po përfiton nga ofrimi yt. Kështu në këtë qëndrim, apostulli nuk e kufizon ofrimin dhe përfitimin brenda kufinjve të ngushtë dhe të drejtë për drejtë. Për atë është rëndësishme që njerëzit të krijojnë një solidaritet, i cili, duke dalë nga kornizat e ngushta dhe direkte, merë më tepër frymë dhe i nxit që të japin duke patur si gjykatës, mirënjohës dhe pikë referimi Perëndin e gjithë ditur dhe të drejtë. Sigurisht, apostull Pavli e di se që një njerëzore në praktikimin e solidaritetit vuan nga dy element, keqardhja ose shqetësimi dhe shtrëngimi. Kështu për apostull Pavlin, solidariteti kërkon gëzim dhe jo dhimbje, që po ofron duke pakësuar diçka nga të mirat e tua materiale dhe e dyta të jetë pa shtrëngim, pra njeriu të mos presi imponim apo ndikimin e faktorve të ndryshëm. Në këtë mënyrë, ofrimi bëhet me gëzim, pasi me të mirat e tua materiale ofron gëzimin në njerëzit e tjerë dhe së dyti, me të qënurit dorëhapur bën të mundur që mungesa e tjetrit të tejkalohet dhe ata të gëzojnë. Gjithashtu, solidariteti është një rast për njeriun që zbuloj element të rëndësishëm dhe pozitiv që gjenden brenda tij dhe këto zbulohen kur njeriu krijon marrëdhënie të ndjeshme, të prekshme dhe të dukshme me personat e tjerë. Ndërko, besimtarët e krishterë katolik përkujtojnë sot veprën dhe kontributin e madh të themeluesit të urdhërit franciskan Shën Francesku të Asizit. Francesco Bernardone lindi në Asizit e Italisë në vitin 1181. Përpjekja më e madhe e tij ishte të jetonte disi në ymtësi sipas shëmbulltyrës së Jezu Krishtit. Ishte një udhëtim i tij në Rom ai që i ndryshoi jetën. Ai pa atje të varfrit duke ju përkushtuar pikërisht përpjekjeve për t'i ndihmuar ata. Këto përpjekje bën që ai të ndërmarr udhëtime të ndryshme dhe kjo është arsyeja themelore pse më pas urdhëri franciskan u shpërnda në të gjithë globin. Në vitin 1219 ai shkoi deri në Egjipt për të biseduar me sultanin me qëllimin për t'i dhënë fund luftës dhe kryqëzatave. Shën Francesku udhëtoi edhe në Tunizi, Spanjë dhe në vende të tjera të rajonit. Kudo ku shkoi, ai predikoi shpëtimin përmes besimit tek Jezu Krishti, u lut dhe ndihmoi në përmirësimin e jetesës së të varfërve. Ai vetë dhe urdhëri franciskan që nga themelimi i tij u betuan të heqin dorë nga luksi i kësaj bote materialiste. Jo më kot më 13 mars të vitit 2013, kardinali Jorge Mario Bergoglio, teksa u zgjodh pap, vendosi të marrë emrin e Francesku, duke u quajtur Papa Francesku. Ky emër u zgjodh prej tij pikërisht në nder të Shën Francesku dhe të veprës së tij të madhe në ndihmë të pamundurve.